Shohim tira zhvillime Izraeli dhe Hezbollah kanë akuzuar njëri tjetrin për shkeljen e armëpushimit mes tyre të enjtën. Një ditë pasi marrëveshja për armëpushim hyri në fuqi pas më shumë se një viti luftimesh në Liban. Ushtria izraelite tha se armëpushimi i ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Franca u shkel kur të dyshuarit, disa prej të cilve në vetura, u kthyen në disa pjesë të Libanit jugor. Hezbollah, i cili kontrollon Libanin jugor, shpallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa Bashkimi Evropian ka vendosur në listën e zez kraun e ti të armatosur, por jo dhe partinë e ti politike. Liqëvënësit nga radhët e Hezbollah akuzuan Izraelin për shkelit marveshjes. Armiku i Izraeli po i sulmon ata që po ktheja në fshatrat kufitare, ta a i për gazetarët pas një seance parlamentare, duke shtuar se këto janë shkelje nga ana Izraelit dhe në këtë formë. Tanket izraelite kanë goditur disa zona brenda kufirit gjatë ditës së enjtën. Në mëngjes u theksua nga ana e Hezbollah dhe mediat shtetërore të Libanit. Të gjitha këto zona ndodhen brenda 2 kilometrash nga via e kaltër që shënon kufirin mes Libanit dhe Izraelit. Një burim sigurie tha se dy persona u plagosën në Markaba. Familjet libaneze të zhvendosura nga shtëpitë e tyre pranë kufirit jugor kanë tentuar të kthehen për t'i kontrolluar pronat e tyre. Megjithatë, trupat izraelite vazhdojnë të qëndrojnë brenda territorit libanez në qytete përgjatë kufirit. Gazetarët e Reuters dëgjuan dron vëzhgues që fluturonin mbi pjesën e Libanit jugor. Ushtria izraelite tha në një komunikat se disa persona të dyshuar janë parë duke u kthyer me automjete në disa zona të Libanit jugor duke shkelur kushtet e armëpushimit. Ushtria njoftoi se trupat hapën zjarr ndaj tyre. Marrëveshja për armëpushimin dha fund konfrontimit më vdekjeprurës mes Izraelit dhe grupit militant Hezbollah ndër vite. Sulmet izraelite në Liban kanë vrarë të paktën 3823 persona dhe kanë plagosur 15859 të tjerë që nga tetori i 2023-shit sipas Ministrisë së Shëndetësisë së Libanit. Sulmet e Hezbollah vranë 45 civil në veri të Izraelit dhe në lartësitë e Golan të okupuara nga Izraeli. Të paktën 73 ushtar izraelit janë vrarë në veri të Izraelit në lartësitë e Golan që nga përleshjet në jug të Libanit sipas autoriteteve libaneze. Sipas kushteve të armëpushimit, forcat izraelite kanë kohë deri në 60 ditë për të tërhequr nga jugu i Libanit, por asnjëra palë nuk lejohet të nisë operacione sulmuese. Kryeministri Benjamin Netanyahu tha se ka udhëzuar ushtrinë të mos lejojë banorët të kthehen në fshatrat libaneze pranë kufirit. Ndërkohë, kryetari i parlamentit të Libanit, i cili ishte ndërmjetësi kryesor për Libanin në negociatat për marrëveshjen, tha të mërkurën se banorët mund të ktheheshin në shtëpitë e tyre. Armëpushimi përfshin fillimisht ndaljen e luftimeve për 2 muaj dhe kërkon që Hezbollah të largoj trupat armatosur nga Libani jugor, ndërsa trupat izraelite duhet të kthehen në anën e tyre të kufirit. Mira, trupat të tjerë libanez dhe paqëruajtës të OKB-s do të zhvendosen në jug, ndërsa një panel ndërkombëtar i kryesuar nga Shtetet e Bashkuara do të mbikëqyrë zbatimin e këtyre marrëveshjeve.